O shejtan kanama. Shko rravite gjyshin e murit? Murin e gjyshit! E ke bërë skandal! Më fal! S'bëhet princesha kështu! Ha? Duhe hunda këtu! U, Ja kështu! Mirë boll! Beli duhet më i holl! o kjo është e marrë. Ose më mirë e bëj me barë. A ti gjë nga vesht? Ja zgjasim dhe qik lesht. Çfarë bën më? Po pik të vizatoj! Sa e leva me e boj, më. Që ishte kjo bela? Çaka, Pa vizatimin edhe ra! në gjumë? Jo, i ra të fikt nga që i pëlqeu shumë. Moj qa thua? Pse bret? Se gjyshin e sëmurë dhe më nxore bojën mua. Se kisha qëllim. Shko kërko ndim. Ku shkom? Na lidem të bojra Fatjon. Si? Nisu, Ja tani! Dhe vajta me shpejtësi se bojra Fatjon një vetëm cilësi. Hape derën, o zotri! Dera është këtu. Si mund t'ju shërbej? Kam dy halle. Qa? Më duket se burri më la. Pse? Se më nxore bojën, tha. A? Më jep një boj për burrin që mos t'i dali me. Qysh? Më shëro edhe ti më gjysh. Më fal, po s'po të kuptoj. Ore, a shis një boj? Bojra Fatjon ka eksperiencë mbi 20 vjet, Vërtet? Si ka mundësi? se kemi cilësi dhe ofrojmë garanci. Sa mirë! Bojrat tona janë ekologjike dhe të shëndetshme për çdo hapësirë. Bravo, Xhan! Edhe në Kazëm keni dyqan? Ku? Në Kamëz! Po. Mirë, tani dgjo. Doli super kjo! Bravo, kushurir! Si ishte e vështirë? me bojra Fatjon po duket më mirë. U pajtua gjyshi o burr! Shyqyr. Do të ish garravisës më muret? Kurr, po me që më falet, vizatova një lule në saksi, po duket si gjezve. Ku e ke? Te këmisha jote e re. Oh, Qa ka?